Dy operacione antidrogu u ekzekutuan gjatë orëve të natës në Gjirokastër dhe Tiranë. Në kuadër të një operacioni antidrog, policia e Tiranës ka sekuestruar mbrëmjen e së prembes në një banesë një sasi prej 180 kg cannabis sativa. Nëpërmjet një konference për shtyp të dhënë sot paradite, forcat blu të kryeqytetit informuan se droga ishte gjetur në banesën e Astrit Kuçit, 38 vjeç, i cili u vë në pranga. Ky operacion vazhdon me kapjen e të tjerë shtetasve të implikuar në këtë rrjet, e cila ishte destinuar për trafik dhe shpërndarje në vendet shinje. Më konkretisht është arrestuar në flagrancë shtetasi Astrit Bektesh Kuçi, 39 vjeç, lindur në Tiranë dhe banues Marikaj, Tiranë, i dënuar më parë në Gjermani për veprime penale prodhimit dhe shitjes lëndë narkotike. Gjatë kontrollit personal të ushtruar ndaj tij, u gjet dhe u sekuestrua 0.7 gram lëndë narkotike dyshuar llojit heroin, ndërsa pas kontrollit të ushtruar në banesë, ju gjen dhe u sekuestrua sasia për 180 kg lëndë narkotike e dyshuar cannabis sativa, e cila ishte ndarë në pako të presuar 1 kg-she. Ky operacion vazhdon pasi aktualisht po punohet intensivisht në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor për të identifikuar të tjerë personat përfshirë në këtë rrjet trafiku dhe shpërndarje lëndë narkotike. Ndërkohë edhe policia e qytetit të Gjirokastrës sekuestroi 150 kg lëndë narkotike marijuan në operacionin antidrog të koduar pritje e gjatë. Uniformat blu kanë sekuestruar automjetin që transportonte lëndë narkotike, si edhe kanë arrestuar dy prej transportuesve. Stavri Hakarepi, i datëlindjes 1972-shi, lindur në Delvin dhe banues në Ksamil të Sarandës, si edhe Gazmir Avduli, i datëlindjes 1974, lindur dhe banues në Konispol, i dënuar më parë për trafik të lëndëve narkotike. Lajmin e bëjnë të ditur burime policore lokale. Mbi bazën e informacioneve që disponon të sektori kundër narkotikve dhe trafikjeve të paligjshme, si dhe provave ligjore të grumbulluara gjatë këtij hetimi, rezultoi se dy të arrestuarit ishin edhe organizatorët kryesorë të grupit kriminal. Këta persona në bashkëpunim edhe me persona të tjerë pjesëtar të grupit, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur për arsye hetimi, por që u është dokumentuar me prova ligjore veprimtaria e tyre kriminale, do trafikonin një sasi të madhe lëndë narkotike në drejtim të shtetit grek. Ngarkesa është siguruar në fshatin Lazarat dhe është transportuar e magazinuar në rrethin e Delvinës, me destinacion përfundimtar shtetin grek. Si rezultat i operacionit është bërë mundur bllokimi dhe sekuestrimi i automjetit tip Mercedes-Benz me targa italiane AZ587VU, në të cilin u sekuestrua në cilësinë e provës materiale në bagazh dhe në brendësi të tij, 5 çanta të mëdha shpine të mbushura me pako të mbështjella me natriban, ku brenda tyre kishte lëndë narkotike të dyshuar si marijuan. Materialet në ngarkim i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme, për veprën prenale trafikim të lëndëve narkotike, dhe për kjo e parashikuar nga neni 283, fraksion A i kodit penal, ndërkohë që vazhdojnë hetimet për ndalimin e personave të tjerë të implikuar në këtë trafik.